Përshëndetje miq, jemi në emisioni Ura, emisioni i bashkëdhjetarëve dhe sot kam një natë vërtet të bukur sepse kam tre personazhe tepër të veçantë. Tepër të veçantë nga sakrificat që kanë bërë, por tepër të veçantë edhe në suksesin që kanë pas aty ku janë. Pra, janë bashkëdhjetarë tanë që nuk kanë emigruar për bukën e gojës, për ekonominë e keqe, por dikush për të shkolluar, dikush për të pozicionuar, dikush për të dhënë vlerat reale vetvetes. Në shkencë, në ekonomi, sigurisht reduktohet edhe në pjesën atë që duam në familje, që thonë gjithmonë, shkojmë emigrant vetëm për fëmijët tanë. Por nuk ka ndodhur kështu. Doktor Adi Fandi është një nga personazhet që ne e njohim për pjesën e Italisë, për ndihmën që i ka dhënë mirë emigrantëve, bashkëdhjetarëve tanë dhe sigurisht dhe italianëve atje, por në pjesën e Anglisë ka një shkëlqim tjetër, ka një shkëlqim profesional dhe ajo që unë sot do desha diskutoj me doktor Andin është gjithmonë pjesa e integrimit nëpërmjet profesionit. Doktor, faleminderit që jeni. Faleminderit edhe ju për thirrjen tuaj. Doktor, që të bëhesh mjek do një sakrificë të madhe. Është e vërtet, është një mund thua është një jetë, sepse të bësh mjek, asnjëherë nuk arrin të mbarosh të bësh mjek, është gjithë jeta studim, gjithë jeta përvoj, shkëmbim eksperiencë dhe kontakt me njerëzit të përditshëm. Që ti jesh një mjek i mirë, pastaj duhet i përkushtohesh jo vetëm profesionit, por duhet i përkushtohesh edhe pacientit, edhe të gjitha fushave të tjera. Është unë kam filluar, më thënë, të bënin mjek me që në moshën 14 vjeçë, e kam filluar rrugëtimin tim, sepse kam mbaruar shkollën e mesme mjekësore në Vlorë. Aha, po. Ishte tjetër sistem atëherë. Po. 14 vjeç filluam të mësonim anatominë, fiziologjinë dhe gjërat e tjera dhe në moshën 16 vjeçare filluam të bënim ato gjilpërat e para në vena apo në muskul. Është shumë e rëndësishme. Ishte plus pasaj sa kemi mësuar. Mbasi mbarova shkollë, vazhdova fakultetin e mjekësisë në Tiranë dhe e kemi mbaruar në vitin 1991. Do të thënë viti fundit i diktaturës ose i periudhës komuniste kemi qenë. I studenti 91-shit, themi ne. Po. Një student që... Kam qenë student 91-shit. Dhe ke parë edhe rrëzimin. Po, kemi marrë pjesë. Ke marrë emotionalisht. Kemi marrë pjesë. Ke i ngarkuar me rrëzimin e diktaturës. Kemi marrë, jo vetëm emocionalisht, po edhe fizikisht. Fizikisht. Kemi qenë në lëvizjen studentore. Po. Kjo pjesë hynë gjithmonë në biografinë personalit njeriu. Sepse asë njerë se ke shfrydzuar. Unë i quaj kujtime. Kujtime. Shumë bukur. Në fakt, e pat që ndryshoj pushteti, por vete në profesionin tuj nuk ndryshoj asgjë. Ndryshoj pushteti, ndryshuan rrethanat, ishte një periudhë tepër e vështirë atëherë, se sa kishim mbaruar shkollën si mjek dhe duhet fillonim punën, edhe ishte një kaos, mund të themi, si çdo kalim regjimin në një sistem në një tjetër. Dhe në atë periudhë unë vendosa të emigroja në Itali që të njifsha diplomën italiane dhe të punoja në Itali, nuk shikoja një të ardhme në Shqipëri. Dhe në janar të 92-shit, bëj mend, kam shkuar në Itali, kam filluar studime dhe njëra atje, ku dhash provimet dhe mora diplomën italiane. Më vonë, për të ushtruar profesionin tim në Itali. Në fakt, nuk e bërë vetëm kaq. Je sistemuar, ose je updatuar me një vënd që do ishte një edhe vëndi punës, edhe diploma, por po. Edhe një start në profesion? Në Itali kam jetuar 23 vjetë, ku si mje kam punuar 18-19 vjetë, nuk e mbaj mund të mamë. Aty ka qenë, aty kam filluar të mësoj. Sepse në shkollë mëson në shkolla, kurse të mësosh profesionin e mëson direkt e pacienti duke ushtruar profesionin. Kam filluar të mësoj ato të fshehtat e zanatit nga kolegët duke bërë kurse dhe nga pacientët që t'i jepni sugjerime kur dhe pacienti na jep të ndihmon, varet se si komunikon, në mënyrë dhe mënyrën e komunikimit me pacientët. Dhe për 23 vjet që kam qenë në Itali, kam mësuar shumë në Itali, kam marrë kulturën në radhë të parë të punës në Itali dhe mënyrën e komunikimit, mënyrën se si të jesh i ngrohtë me njerëzit, i dashur me njerëzit, që më ka shërbyer pasaj më vonë në një vend të ftohtë, si Anglia. Në fakt, italianët janë shumë human. Po. Dhe si humanizmi është një nga cilësit e mirat të profesionit,
sidomos profesioni juaj e ka tepër të kultivuar, se e ka në thelb të, të në kolonën kryesore. Ti nisesh për ta ndihmuar një njeri. Qartë. Na, kjo është pikpam, e, kjo është pikpamja, pikpamja kryesore. Në fakt, modernizimi ka sjell një modul të ri të humanizmit. Në Meksik ka ndryshuar to. Është e modernizuar dhe si pjesë e humanizmit? Në mjekësi ka ndryshuar. Ka ndryshuar shumë sepse në fillim mjekësia ishte më direkt me pacientin. Ne, unë e mbaj mend kur ishim student, kishim pak teknologji dhe më shumë duar dhe sy, edhe vesh. Ku flisnim, komunikonim, dëgjonim pacientin dhe e ndiqnim. Kurse nëpërmjet teknologjisë, teknologjia sikur e ka larguar pak mjekun nga pacienti. Ka humbur ajo ndërthurje, ajo lidhje direkte me pacientin. Sot mjekut, shumicat e mjekve të rinj, shikojnë analizat, shikojnë imazhet radiologjike dhe harrojnë të vizitojnë pacientin. Për një telemjekësi, për një... Nuk mund të them telemjekësi, se po... mjek, pacientin e ke ty përballë, po ti nuk flet me pacientin, flet me letrat. Me letrat. Se, do shkojmë edhe tek teknologjia. Asgjë s'ka ndryshuar në mjekësi, në fund fundit, vetëm janë lehtësuar mundësitë e diagnostikimit. Janë nëpërmjet teknologjisë natyrisht janë rritur mundësitë e diagnostikimit dhe vënien e diagnozës më të saktë. Por ajo që ka ndikuar negativisht në mjekësi ka humbur atë kontaktin human direkt me pacientin. Sot ti shkon te mjeku dhe i thuam flas për në angli, më dhëm gryka dhe mjeku shkruan në kompjuter, më dhëm gryka dhe dalin ilaçe që mund t'i japi, po ti shife një grykën drejtën e mori. Tani u bëm kështu si kompjuterike dhe edhe po, edhe gjesh bër në protokollet dhe... protokollet i ka të gatshme. Shumicat e pacientëve që vinë më thon po kam shku te GP-m tek mjeku familjes po, dhe jam zënë me të po, sepse nuk, më thot Google kam edhe vetë i ka thënë një pacient po, doktorit. Shumë edhe gjithë. Në fakt ndoshta është lehtësuar por edhe ajo pjesa humane, komunikimi. Jo, ajo është duke humbur, duke ulur krejtësisht. Nuk në psikologjinë shqiptare gjithmonë kemi thënë që nëse e ka thënë mjeku, e ka thënë Zoti. Dhe më thënë, besimi tek mjeku ishe verbërisht. Po. Kjo shprehje e identifikuar edhe për kualitetin e mjekve, por njëkohësisht edhe për përkushtimin e tyre. Unë duhet dalë tu tek një mjek shumë i vjetër, shoku i gjyshit tim, në Vlorë, është babai i Timo Flokos. Ah. Po, doktor Floko. Doktori. Që e quanim në Vlorë, ishte shok i ngushtë me gjyshin. Edhe gjyshim të regonte një ditë ishin në Vareza në një varim të një personit, miqë të tyre, bashkë, edhe pasim baroj varimi, i thot, o njerës, thot, i shikoni këta këtu, gjysmat janë nga Perëndia, gjysmat janë nga duart tona. Me fjalë... Doktori. Doktori. Plasim për vitet 70. Me fjalë që edhe mjeku gabon, por gjysmat i ka marë Perëndia, gjysmat i kemi quar ne. Kjo ka qenë mea culpa e madhe, ha? Mea culpa, po mea culpa, ishte një mjek shumë i respektuar dhe i nderuar në Vlorë dhe sigurisht. Natyrisht doktori nuk është Zoti. Doktori mundohet të ndihmoj, por që edhe gabon. Ne po vuajm në këto momente emigrimin e mjekut. Po. Por para se shkojmë tek emigrimi, kemi një strukturë përgatitore të djembëve dhe vajzave që duan të bëjnë mjek. Pra fakulteti, universiteti, që ju e keni mbaruar këtu. Fakulteti, ose kam një foto të cilën do deshe të regjia të jepte, është 25 vjetori i diplomës në pra, të njëshit. Pra, të gjitha janë mjek. Po, të gjitha janë mjek dhe nuk duat të thuash një numër, po shumica nuk janë. Janë larguar një, në Shqipëri. Një pjesë e tyre janë larguar me kohë në Shqipëri, një pjesë janë larguar kohët e fundit. Por një pjesë e mirë tyre janë, natyrisht. Doktor, tani kemi problemin e një shkolle e cila do dignitet, po, e ka pas historinë e vetë, sepse ju keni dalë presor dhe spitalit e nëmbushur nga shkollat tona. Po, në gjithë Evropën. Në gjithë Evropën. Pas se të krahasojmë sistemet universitare të përgatitjes mjekëve, ky joni vlen dhe në cilën çfarë note mund t'i vesh? Unë mund të flas për sistemin që kemi pasur ne dikur, deri në 91-shin që mendon se ka ndryshuar shumë. Nuk e di, të them drejtën, nuk e njoh sistemin e ri të mjekësisë, por di që sistemi që kemi pasur ne ka qenë një sistem shumë i fortë, kanë qenë gjithë mjek shumë të përgatitur dhe
do të thënë kemi mësuar, tamam, kemi qenë të dedikuar nga për studimin, sepse ne donim që të dilnim mjek. Që pastaj mbasi dilnim mjek do shkonim, do punonim, nuk e dinim që do vinte demokracia kur filluam shkollën e mjek. Qartë. Dhe do shkonim, do punonim atje ku donte ADV-u. Qartë. Ose partia. Është fakultet i cili ka qenë shumë i fortë dhe shumë të kemi pasur profesor që un vazhdoi akoma i mbaj mend dhe kanë qenë një nga personalitete që të bënin që ta studiojë mjekësinë me logjik, jo si papagall. Profesor Pullumbitri mund të përmend, nuk jeton më sot, por ka qenë një nga profesorë anatomisë patologjike, mund të them ai që të kam na kam mësuar. Ai mund të ishte kudo në gjithë botën. Ai mund të ishte jo vetëm kudo në gjithë botën, mund të ishte një nga kokat më të mëdhaja të gjithë botës. Ai na ka mësuar se si ta mendonim dhe të logjikonim për të vënë diagnozën. Flasim për një periudhë ku nuk kishim gjithë këto këtë lloj teknologjie që kemi sot. Një mundësi që jepet. Duhet ta vije diagnozën me sy, duke folur me pacientin, duke dëgjuar pacientin, duke parë pacientin që nga larg. Dhe ajo mënyrë edukimi që na ka dhënë profesori në atë periudhë vazhdon edhe sot, për shembull, është ajo quhet propedeutika ose mënyra se të mendosh në mjeksi, që ti e duke kaluar janë krevatet e pacientëve monitor dhe shikon diçka jo të rregull në një monitor, syri ta shikon dhe ndalon direkt aty, pa e ditur kush është ky pacient, pa e parë akoma. Shikon monitorin, shikon pacientin dhe kthesh te pacienti, ndalon sepse ky mund të jetë në rrezik. Kjo është ajo. Deri në këtë moment, deri në këtë pra, pedagogët kanë qenë, fakulteti ka qenë, fjala miqësi ka qenë, por jo në kualitet. Miqësi. Nuk e rrafshonte dot kualitetin. Jo, kualiteti ka qenë shumë. E vetë në emërime ishte miqësia. Po, miqësia ishte në emërimin e vendit punës pastaj, aty ishte partia, nuk ishte miqësia. Normal. Ajo që të shkon mendja për pyetjen e radhës për ju është nëse ky sistem ka qenë eficient për ju dhe shokët tuaj, ku shkuat në Itali, pat ndryshimet të mëdha? Ku shkova në Itali, të them drejtë, nuk është se pash ndryshimet të mëdha, por ishte tjetër situatë sistemi. E para një ishte gjua, që duhet i provimet në gjuën e huaj. Edhe, unë italishtën e dija pak a shumë, jo shumë mirë, por arjat komunikoja mirë dhe qëfar kisha mësuar këtu? Kur vaj shkoja jepja dhe njërë provime që kisha dhënë në Shqipëri, nga përgatitja që kisha në Shqipëri, kaloja, pashe, po ti si di këto? Në thënë, ishin disa gjera që unë i dija më mirë nga shkolla në Shqipëri, se sa nga shkolla në Itali. Pra, kalove disa hapa më tej. Disa hapa më tej. Më i përshpejtuar. Po, kjo më kanë dimu, shkolla në Shqipëri më kanë dimuar shumë, sepse provimet i mora kolaj, por jo, por pastaj u kur mbarova diplomën, më është dashur të qëndroj një 2 vjet pa punuar si mjek, sepse nuk lejoj, duhej shtetësia italiane, dhe tjilë, dersa doli ligji që edhe në Shqiptarë mund të punoshim në 97. Kishe probleme. Në qofë si bim krasimet sisteme universitare, jemi në vëthën të konsiderushëm, kurse në sistemit mjekësore, ta që ju keni parë tre lloj sisteme. Në sistemit mjekësore, tani varet se çfarë ke. Më përpara, unë mbaj mend spitalet në Shqipëri, se kam punë që në shkollën e infermierëve kemi bërë praktikat plus në universitet. Kur shkova pas në Itali, ishte tjetër nivel, flasim për 91-shin. Ajo që vura re kohët e fundit në Shqipëri, është rritur shumë kualiteti i mureve dhe i pajisjeve. Nga çka qenë më përpara. Hoteleria dhe teknologjia janë arritur. Ajo që duhet të punoj më shumë është sistemi njeri. Natyrisht, sistemi njeri ti duhet të kesh individi. Kuadrot e përgatitura dhe këto kuadro, kur dalin, jo të rinë me duar në gjepa dhe me një stetoskop në qafë, thonë tani, unë jam doktor, por duhet të ulin kokën dhe të jenë akoma student edhe pse janë mjek. Do më thënë të vazhdojnë, të mësojnë, të studionë për të rritur nivelin e tyre, sepse nga shkolla deli përgatitur, por nuk je gati për të njohur, për të punuar me pacientin. Ata e fiton ditë pas dite dhe ajo që vëre tek brezi i pasardhës është, nuk duhet i shajt tani, po një loj fodullëku i mjekve. Të
Ta jep, thënë se un jam doktori tani dhe ti je doktori kur je doktor, je shërptori. Je shërptori, nuk je. Mundojnë të mbajnë fotologun për të mbajtur atë distancën mjek. Edhe mund të ndodhë. Ajo që regjia po jep tani, po jep edhe pjesë të historisë tuaj, njëkohësisht edhe pjesë të Po, ti je shok të klasës tu kur është Vlora. Dikur, Vlora. Do të kalojmë pastaj pak te biografia. Londra, protesta me shqiptarët që kemi bërë në... Kjo është vajza ime. Po. Gjem pushime gjithnjë. E qartë. Doktor, ajo... Kur kam qenë smur. Edhe ju smurini. Mjekët. Po, më në smurë. Kjo është gjyshi im, Logora. Ai që më ka rritur. Edhe s'më ka ndarë asë njerë. Tu është e sheshi flamurit. Te flamuri. Dhe kjo jam. Këthemi të kë pjesa e iniciativës. Po. Mjekët kanë iniciativën, sepse me iniciativën e tyre shpëton dhe jetën, njëkohësisht edhe hynë në tregun e punës. Djemë dhe vajzat që kanë studiuar, këtu kanë bërë diplomën andej, janë të njëjtë me ata që kanë bërë shkollën atje me mundësirë? Mund të them më të mirë. Mund të dhe më të mirë, sepse i kam mësuar të dyja sistemet. Kam mësuar sistemin shqiptar, naturisht kam marrë diplomën në mjekësi, pasaj kam shkuar, kam punuar në një sistem tjetër dhe janë pasuruar. Sepse sistemi perëndimor është sistem që nuk të lënë në një vënd. Në qofë se ti këtu jesë, sot je këtu, nuk vazhdon të studiosh të ngrije sipër, atër vëndet perëndimore të thonë, këthehu nga ke ardhur. Se derisa ke ardhur, do je mjek, duhet të rritesh si mjek. Dhe kjo është e vështirë për mjekun, sepse nuk ka kohë, duhet i përkushtoj kohë se vetë edhe për të studuar dhe për dhënë provimet tjera dhe për bërë kurse formacioni. Shume... Por, duke pasur bazën e shkollës shqiptare dhe praktikën evropiane, arin, ai që donë sot të mësoj, arin të arisi, të pasuroj të qenin e ti si mjek. Në sistemin e mjekësisë angleze, të konkurosh të hysh të jesh pjesë e klinikave në zë dhe njëkohësisht në fund të marrësh iniciativën të ngresh klinikën tënde. Ka oportunitete, ka mundësira që... Ekziston kjo oportunitet në Angli, nuk ekziston të në Itali. Në Itali unë kisha shumë miqe dhe shoke dhe sot kur këthejem, thonë ku je, edhe pse kanë 10 vjetë që kam ikur, sepse i shikoje, vizitoje, po në mënyrë shoqërore. Pa pagesë, sepse në aty nuk lejoj që ti të mundësoshe të punoshe privat. Qartë. Kurse në Angli, këlloj kapitalizmi që është në Angli, ta jep të mundësi, por naturisht nuk ta jep shdo kusit. Ti që ta marrë këtë mundësi, duhet jeshi përgatitur, duhet të... Nuk ta falë. Nuk ta falë. Nuk të falë të bëshgabime. Të punosh për veten, është detyrim. Është robërim. Se kur ke qenë mjek në spital, ke qenë më i lirë? Po. Kur punosha, deri para 3 vjetës, 3 vjetë e gjusë, sa njësa kam që po punoj dhe për vetën time, mbaroja turnin tim, telefonin ndashe fix, ndashe ndezë, e isha rehat, nuk më asho. Kam 3 vjetë që kam filluar të punoj për vetën time, njëkosisht punoj edhe në shtetë, në spitalin shtetëror, sepse për të mbajtur licencën private duhet të punosh në shtetë. A duhet pa tjetër të kesh? Po, duhet të kesh një... Ka ta i quen designated body, që është dikush që të kontrolon të atë që tash për para. Shdo vit ti duhet bënë atë që quen të apparaisal, paracitin të ndë, dhe duhet të shkruar qëfar ke bërë, qëfar kurse ke bërë, janë kurse kualitative apo jo, dhe qëfar mendimi ke për të ardhmen. A, dhe projektin. Dhe në thënë, qa do bësh vitin tjetër? Po tani, më po thëmë, më bëra 56 vjetë, qa do bëjmë? Më akoma? Po, do klinë, do... Po, duhet të tëre, këthejemi këtu, të kjo kapitalizmi stilit komunist që kemi parë, ne, që partia thot që ti duhet të rritesh, të mësosh, të rritesh në profesion, të studiosh më shumë, është i njëti sistem, po ka një mërë tjetër. Dhe ajo që të parës... është i domozdoshëm. Është i domozdoshëm. Në fakt, pjesa e shqiptarve që kanë shkuar, e kanë vendosur vete në midis mjekve,
edhe në Gjermani, në Itali, edhe në Angli, Spanjë. Tashmë, doktor, po na thonë që ka një uri të madhe Anglia dhe Spanja për personel mjekësor të kualifikuar, specialist dhe... Është gjithë bota që ka uri. E gjithë bota? Po, jo vetëm Anglia dhe Spanja, por në çdo shtet të vesh, mund të gjesh oportunitet pune edhe në ishujt Cayman, apo në ishujt e... Mjafton të shërbesh shëndetit. Mjafton, në të oferta, e-maile për pun ka. Problemi është që ti duhet t'i adaptohesh ati vendi ku shkon, dhe me parë gjua, dakor, shumica e vendeve flasin anglisht, por jo vetëm t'i adaptohesh, por edhe që ti shërbesh komunitetit, në të ke një mbikëqyrës, ke dikë që të shikon ty. Është dikush. Është dikush që të shikon ti, një ajo kamerë fshet që ti nuk e di kush është, por që të ndjekin. Uria për mjek. Uria për mjek vjen si pasojë e tregut të mjekut. Në Angli ka uri për mjek sepse shumica anglezve kush morën shkollën në Angli shkon punon në Kanada, Amerikë ose në Australi. Edhe ata bëjnë emigracion vet. Po. Edhe atëherë në Angli një pjesë e mirë e mjekëve, jo një pjesë, por shumica dërmuese e mjekëve janë të huaj. Pjesa më e madhe që na vjen janë prej Indisë dhe Pakistanit sepse kanë mbaruar shkollat e sistemit anglez dhe ata u njifet, sepse kanë qenë vendet koloniale të tyre, shkollat i kanë bërë vetë atje, janë shkolla të sistemit anglez, vinë në Angli, japin vetëm provimin e shtetit edhe i njifet licenca për të punuar. Natyrisht gjuhën e flasin, sepse shkollat i kanë bërë në anglisht. E njëta gjë edhe me Nigerin. Nigeria ka pas një problem të ngjashëm me Shqipërinë, sepse shumicat e mjekëve në Nigeria ikën dhe ata bën një ligj për ndalimin e mjekëve 5-vjeçar për të mos i dhënë diplomën për të dalë në Nigeria. E kanë aplikuar për para. Pra, edhe kjo që ne kemi dhënë... Nuk e kemi sefte. Nuk kemi të parët. Nuk kemi ne të parët, ja. E kemi të domosdoshme. Nuk është e domosdoshme. Është mendim pak delikat. Tani, ta fillosh, shikoj protestat e studentëve, që e fillojnë karirin e mjekut me tangërlik. Si vetë, e ndonë ato. Përparsja, kur ti vesh përparsën e bardhë për të dalë në protest, përparsja e bardhë është diçka që... E shenjtë. Është e shenjtë dhe është për të mbrojtur ty nga mikrobet mbahet brenda ambientit të punës, nuk mund të dalësh jashtë. Që aty ata bëjnë gabim? Ti mund të shkruash, jam student mjekësie, po jo me përparsën e bardhë dhe me stetoskopin në qafë. Aty fillon foduliku, ajo që mua nuk më pëlqen. Pastaj motivet pse ata kërkojnë janë tjera. Unë nëse sot do shkoj të studioj mjekësi, që para se të hyj të bëj provimin e mjekësisë, do mendoj unë do studioj mjekësi që të ikin në Gjermani apo të ikin në Angli apo në një vend tjetër. Aty është gabim. Unë do studioj mjekësi, pastaj nesër pas nesër më dha një oportunitet të veten në Gjermani apo në Angli, apo në Gjermani, Kukës, apo në Vlorë, apo në Kukës, apo në Vlorë, apo në Tiranë, ajo është diçka tjetër, një zgjedhje që ti mund ta bësh, por në qoftë se ti e bën një zgjedhje në masë, dhe gjithë hyn në 300 vetë që hyn studion mjekësi, 250 do shkojnë, thonë, unë po studion mjekësi që ti ikin në Gjermani apo në Angli, atëherë, më fal po. Shteti. Por, ne na ikën, se them disa herë, po një infermier në ditë dhe një mjek në 3 ditë. Është që ke rëndë. Problemi është të gjithë i bëndësirë mjekve apo profesionistëve që të kthehemi në Shqipëri. Tani, unë dakord, edhe kthehem. Edhe mbas 10 vjetës që do dalë në pension. Do plakem. Është normale. Por, kur të plakem, unë do kem nevoj për mjek. Kush do më vizitoj mu? Atëre, unë këte me ndoj javlen të kthehem, sepse unë tani jam i ri, nuk kam nevoj. Kam mjek. Po ka mjek, atëre, ka apo s'ka, këtës po më kuptojon. Jo, ka mjek. Po, ata mjek që janë moshe ime, do plakën dhe ata, do ikën dhe ata në pension. Atëre, në brezirija, ajo generata që do në zvëndsoj, ne për atë kemi nevoj. Mjek të rinë që vinë sot këte puna, unë atyre u them, ajde mësoni si betë, kjo ajde mësoni si betë, ajo, jo më duhet. Do ju duhet. Sepse do ju duhet, sepse nesër pas nesër, do së murë mund, kushtë do më shikoj, ose dikush tjetër. Duke parë interesin tonë në radhë parë. Qartë. Duke them pak të kë mundësit që të janë dhënë dhe ke pas një edukim mjekësor në shtëpi, në familje. Babaj, farmacist? Babaj, farmacist, po me pasion për artin. Sigurisht. Pikturën edhe poezin. Poezin. E të ka yshtur që të bëhesh gjithmonë farmacist, të nëziste, apo ishe i updateuar tip me këtë?
Baba ishte farmacist dhe unë që i vogël ku shkoja te farmacia ku punonte babai, shikoja që përgatiste ato kremrat, dikur farmacist, ka qenë farmacist. Po, ato kanë qenë... Kanë qenë joshitës. Sigurisht. Kanë qenë farmacist që e përgatisnin plurin, e ndanin me doza me tëra dhe... Dhe kremrat edhe... Po, gjitha ato shirupet që bëheshin farmaci. Dhe aty fillova, filloi pasioni. Pastaj 14 vjeç, thoshe... Dakor, duhet bëjmë doktor, po që të bëjmë doktor, duhet bëjmë shkollë mjekësore, që ishte me letë. Mos prisje që ta jep të partije, po të jenë shkollë mjekësore. Hyra në shkollë mjekësore, filluaj në Vlorë, në shkollën Jani Minga. Ka qenë një periudhë shumë, periudhë adoleshencës natyrisht, dhe rinis, shumë e bukur. Aty filluam formimin tonë, në spitalin e Vlorës. Kishte shumë mjek të aftë, si kirurg, si ortoped, si... Me ginekologji nuk ishin punë, se studionin vetëm vajzat, dhe ato klasat ishin ndara, klase djemve dhe klase vajzave. Ishin ndara? Po. Mbra. Kemi qenë... Ndryshe komplet. Ndryshe, se ishin gjera më delikate për vajzat, se studionin dhe për mami, kurse ne dilim infermier, dhe vajzat dilim mami dhe infermier. Por, kur dilim infermier, në atë periud, ti duhet ishe i përgatitur të dije të bëje shumë gjera, sepse do shkoje në vënde që nuk ishte mjek, në fshatrat e larta, natyrisht, ose do dile infermierë, dhe aty... Do ishte infermierë, vërtet. Aty zoti nuk ishte, po ishte ti, sekretari partisë, dhe në qofë se diste pacienti, bëjeti përqisi. Ke diçka trashëgimi nga babaj? Një porosisit kalën? Babaj... Apo gjyshi? Gjyshi kishte qef të besha mjek. Gjyshi ka qenë... Në periudën e luftës ka qenë internuar nga Gjermanët për 6 muaj dhe fatmirësisht u kthye gjallë. Fati. Pastaj ka punuar në financier revizor në komitetin ekzekutiv dhe ka qenë derisa doli në pension. Ka qenë një nga mësuesit e një nga ish-ministrave të financës të flasim periudën e komunizmit dhe i ka thënë ministri ku shkojnë në Tiranë, në zënë si ti, tha, Koçoj, tha, ose Papuli, si që thrisnin në Vlorë, a do vish në Tiranë, tha, të punosh në ministri, ky tha, më plasi mua, tha, për plurin e Tiranës, para detit të Vlorës. Unë këte e kam jetë të dy, tha, më lërë të gëzoj. Dhe të gjitha aty, babaj, tha, që në bërë, sepse Tirana të tërish në ato vite kishte oportunitete vedeta, po a i shikon të qefin e tjere, atin e tje dhe ishte i dashur, kishte, më thënë, temperamentin e kam marrë nga i, mënyrën e komunikimit, më thënë, ti jem gjithë një të bishakat... Edhe i drejt për drejt. Edhe i drejt për drejt. Qa me ndonë thuaja? Mjekësia tashmë është bërë si noteria, ka fillu të bëhet trashëgimi. Jo. Êshtë mirë apo keq? Nuk është ashtu. Unë jam mjek, gruaja ime është mjeke, vajza jo nuk është mjeke. Pse? Sepse ajo pasë, sa e vështirë është jesë sot mjekë, se qëfarë sakrificës është duhet të bësh në jetë, se shdo me thënë të punosh të shtunë të djelen, shdo me thënë të punosh natën. Vajza, kur thamë, që do të studiosh, ta jo thamë mjekësi nuk duhet, se nuk duhet të bëjkë të jetë. Po ju shof ju. Bol. Bol. Edhe pse di shumë gjera në mjekësi jesë, duke ndëjnë makime ne, i kam suar. Nuk shmanget të. Por që pasioni nuk u trashëgua. Nëse do të do mere një iniciativ të re për të marrë lojnë e specializimit, tashmë bota ka shef trende shumë të ndryshme në specialitete. E shohim që sytë kanë kancerat, kanë të brëndshmet të gjitha, por kjo pjesa juaj... Unë do mbaja timen, sepse të specializimi im është... Mundje është ai specializim që ta kthen në jetën mbrapa. Po. Kur është duke ikur. Është shumë e vështirë. Ti ke brenda një minute duhet ta kuptosh se çfarë ka pacienti. Reanimator apo emergjencë. Po emergjenca ka brenda dhe reanimatorin, dhe ortopedin, dhe kardiologun, dhe imazheristin, dhe mjekun e përgjithshëm. I ka të gjitha. Se mund të duket asgjë, por është diçka e madhe. Edhe kur ke një emergjencë të vërtetë, ti ke
pak minuta kohë, sepse duhet të veprosh, nuk mund të thuash tani të presim të dalin analizat, të shikojmë letrat, jo. Ska kohë. Ska kohë. Është urgjencë. Është urgjencë dhe ajo të jep atë adrenalinën që të ecësh përpara dhe nuk e ndjen lodhin. Pastaj kur ke mbaruar emergjencën, kur ja ka kthyer jetën mbrapa pacientit, atëre mbaron adrenalina dhe e ndjen lodhin. Në fund të tyre por fillon emergjenca tjetër. Ka, është një jetë nën tension. Jetë dinamike. Jetë dinamike, por të them të vërtetë më pëlqen kjo që kam, sepse arriti bëj pak na të gjitha dhe ti bëj mirë të gjitha. Shumë bu. Mendon se mjekësia, do të thon, është profesioni që do ndihmohet nga teknologjia, po do jetë po ai profesion, nuk do ketë robot e ashtu ndërhyrje të re elektronike. Por e kuptova ku do të dalësh te inteligjenca artificiale. Po nuk desha ta them atë inteligjencën se më duket sikur un preferoj inteligjencën reale, më shumë se artificiale. Nuk e sepse... frikë ajo. Nuk kam frikë nga inteligjenca artificiale, inteligjenca artificiale e përdorim dhe na ndihmon. Nuk është se nuk na ndihmon. Mm-hmm. Por ama është në fund inteligjenca reale, sepse inteligjenca artificiale merr, është si punë e statistikës. Merr 100 gjëra dhe i bashkon bash dhe thotë kështu duhet të jetë. Mm-hmm. Por ti kur e shikon realisht që është diçka tjetër, jeta është ndryshe, inteligjenca jeta real life ose jeta e vërtetë është ndryshe. Në mjekësi do ndihmoj, thua, sepse don, shërbime mjekësore sociale ndihmon, gjen zvoglohet do ndihmoj për shpejtuar ose për të ulur gabimin, po jo për ta neutralizuar ata. Edhe kompjuteri bën gabim, edhe inteligjenca artificiale bën gabim. Ajo të jep një inteligjenca artificiale sot është një pikturë e bukur. Mm-hmm. Por ama që është kopjuar nga diçka. Më thatë që të kthimi është shumë i vështirë për mjekët, sepse do kushtet, do njëkohësisht e kthejmë veten pacient. Kur një mjek e kthejmë veten pacient? Kur smuret. Kur mjeku smuret, ka atere kur nuk e pret. Qartë. Unë nga që kam qenë gjithë një kontakt me pacient, gjithë një kontakt me virusin, asë njerë nuk jam sëmurë, si duke kam kryuar atë imunitetin tim. E imunitet. Erdhe një ditë që filloj Covid-i, nësa ishte fillimi Covid-it, bëhen 4 vjetë tani në mars, kur u sëmurë atë unë. Sigurisht. Mëzuri Covid-it dhe u sëmurë rëndë. Mm-hmm. E që një periudhë, mund të them një 15 ditë shumë i vështirë, mm-hmm. sepse fillova, si të ashtë, po më fike i qiriri e vash. Tamam si punë e qiririt. Filloj kola, filloj vështirësia në frymarrje, ullë oksigjeni, vajta në spital, ndenja një javë atje. Pastaj... Fat. E mora vetë. Janë të gjitha shqisat e mjekëve të rinj për të thënë që të na jepet mundësia. Ju thotë, ka mundësi dhe këtu dhe atje. Mundësi e papaguar dhe mundësi e paguar. Këtu, kjo është ndryshimi që ata nduon. Atëherë, italian thonë diçka, oportunita si trova, non si dona. E si. Atëherë, në qofë se ti do mundësin, duhet ta kërkosh mundësin, jo ta japi dikush mundësin. Mm-hmm. Në qofë se ti e kërkon, në qofë se ti do rish do presësht tani që t'na japi mundësin, atëherë asë njerë nuk ka për të ardhur asë dje. Nuk do t'kemi. Po. Këto studentët tu duan liri akademike. Sa edhe sa brënda jashtë kenë atë mundësit e tjenë mobil. Po, e kuptoj që të dalin të mbarojnë të shkollën. Liria akademike nuk do me thënë që ti të fillo shkollën me mendimin që ti ikësh. Liria akademike është që ti dakor t'je i lirë. Në qofë se unë sot, si shtetë shqiptarë, përgatis të kuadro dhe investoj për të kuadro, sepse kosto e përgatitjes një kuadre nuk është, nuk e disa janë taksa studentore, 1.000 euro, ose unë që kam paguar 1.000 euro dikur në Itali për taksat e shkollës. Është më shumë, në Angli është 15-16.000 euro në vit. Dhe unë e dua lirin time, atëre unë këtë liri nuk mund ta marr falas, duhet ta blej. Dakord, unë nuk dua të punoj më në Shqipëri, dua ta blej lirin time, paguaj atë pjesën tjetër dhe do shkoj të punoj, sepse nuk shumicat e kolegëve të ardhëshëm, mm-hmm. nuk duan të shkojnë në emigrim për... nuk është një emigrim
kulturor ose të rriten nga ana shkencore. Është një emigrim ekonomik, domethënë, domosdoshmë profesional. Nuk është profesional, është me bëlek. Është ju keni një fjalë shumë të përhapur këtu në Shqipëri, që thënë ke shku me bëlek. Po. Është me bëlek. Natyrisht edhe lekët do i bësh, por lekët nuk i bën ditën e parë që del nga shkolla. Mjeku që mbaron në Angli, dua ta theksoj këtë. Sot ai që mbaron shkollën sot në Angli, merr 15 pound në orë që më pak se sa një kasier që punon në supermerkato që merr 16-17 pound në orë. Dhe ai mjek punon dhe natën, ai mjek punon dhe shtunë të diel, e tjera. Me thënë, me 2000 pound në muaj, nuk përse e bën lek. Sepse ti aq di si mjek dhe unë aq të vlerësoj ty. Qartë. Për të paguar. Pastaj, bas një vitit të rritë të rogën, bas një vjetës, nuk jam fodull. Përne përdojnë një fjallën fodullëk. Përse këta e fillojnë që ditën e partë, pa fillu universiteti, ven stetoskopin qafë, për parsin e dalin bulevard, për parsin e mbajet brënda në repart, dhe nuk lejojt të dalun me teshat e punës, me për parsin e punës në rrugë, sepse qoj infekcionin në rrugë. Ja, po, po, ja, sistemon, doktori, gjatë sa kohë do thrasim dhe një vlonjate tjetër. Vlonjate, po mirë. Vlonjate tjetër, sepse edhe ajo, kjo pyetje që do desha të bëj është, nga Vlora që ke marrë? Nga Vlora? Me vete. Të gjitha. Por, unë groja ime është për nga Shkodra, kështu që tash, unë jam edhe fije Shkodran, me për Shkodran. Ke tamam. Tamam për Shkodran. Nga Vlora. Nga Vlora ka marrë karakterin, ka marrë detin, dashurin për detin. Po, e pjesë kështu. Në profesionet e ekstra, pra që marrin vlerësim të jashtëzakonshëm, ka qenë edhe mbetet mjeku, me gjithë me ndërhyre teknologjike e të gjithë. Vese janë bërë shumë divers. Jo të gjithë për specialitetet vlerësohen, me gjithë dhe jetë e ka të tëra. Po, digjo, ti ke nevoj edhe për mikrobiologu në fundit. Sigurisht, shumë rëndësi. Sepse a i do të thotë qëfar, kur është antibiotiku i duhur që duhet të japësh për të mos bërgabime kur ke një pacient të rëndë. Natyrisht, jo të gjithë pacientet. Por a i që është mikrobiolog, që nuk e shikon pacientin, a i që shikon laboratorin, a i që shikon zhvillimin e mikrobeve, antibiogramën, edhe a i ka vlerën e ti. Edhe a i, do në thënë, zdo mje ka vlerën e vetë. Edhe radiologu që nuk e shikon pacientin sot, po shikon imazherin, edhe a i ka vlerën e ti. Në thënë, ne jemi të gjithë bashkë, nuk mund të quash vetëm mje këta një, unë do i bëjt të gjitha, po bas të e janë edhe 20 tjerë që... Edhe ai që shtyn barelën ka vlerën e tij. Është pjesë e sistemit. Doktor, falenderoj që ishe në misionin ura. Faleminderit ju. Falenderoj dhe besoj se i ka shërbyer edhe shumë mjekëve të rinj, por njëkohësisht edhe shumë bashkëdhetarëve tanë që janë Londër që i kanë pikë kontakti. I përshëndes të gjithë sepse i falenderoj për fjalët e tyre të mira që më shkruajnë në rrjetet sociale. Qartë, patjetër e kam ndjerë. Dhe mundojmë të shërbejmë me aq sa mundem. Të falenderoj dhe të uroj më tej. Të falenderoj njëkohësisht të bën krenar që një djalë nga Vlora, nga Shqipëria, në rrugë të drejtë për drejtë i ngjit shkallët dhe shkon deri në një klinikë të vetën në Londër. Konkurenca e madhe. Mundësit janë dhe kërkesat e jashtëzakonshme. Atë që më kam shuar gjyshi. Duhet, marim maksimum. Ti eshte një drejt, edhe shikoj jetën tënde e së për para. Qartë.